Një vit pas tërmetit të 26 nëntorit 2019, një pjesë e banorëve të kompleksit Tjedas, i cili ndodhet në lagje numër 17, mbetën në pritje të nisjes së punimeve. Në këtë ndërtesë 12 kaçe jetojnë afro 280 familje dhe akoma nuk është hedhur asnjë hap konkret në lidhje me rikonstruksionin. Ky kompleks është vlerësuar me shkallë dëmtimi DS4, çka do të thotë se fillimisht duhet hartuar një projekt i detajuar për mënyrën e ndërhyrjes për forcimin e tij. Banorët nuk e fshihin zhgënjimin dhe lodhjen, ndërsa ka kaluar një vit, duke qëndruar me qira në banesa të ndryshme. Duke cilësuar situatën të rënd, ta kërkojnë nisjen e menjëhershme të punimeve, ndërsa thonë se ju është ndërprerë edhe bonusi i qiras. Si që shifni, realiteti është ky dhimbshëm, ne jemi pa shtëpi, unë jam veti 7, ndërhyrja është zero. Kërkojmë nga shteti financimin sa më të shpejt, se situata është rënd. Ne kemi marrë para apartamentin ton, po rrim der. Bonusin e hoqën 2 muaj qeveria, 1 muaj e hoqë ajo bashkisë Diana, u bën 3 muaj. Që s'na japin, se ka thënë qeveria të krenë që në hotel, ta. Nuk e di se rregulli qeverisë. Ne ku do shkojmë? Ne jemi të këneta, jemi mush me ujë deri këtu, pranda shtëpi. Ku do shkojmë neve? Kalamajt e kemi për gjunaf Zotit. Qa me ndonë qeveria për neve? Nuk kemi fare informacion, fare, qa informacion? Njëherë thënë qeshor, njëherë shtator, njëherë gusht, njëherë djetor, nuk e din fare se si është puna. Se kuptim të gjë. Tashi, një orë më parë, që fitimi ka që vjetë në api 200, ne këmë të hymë atë kemë rena ne që jemi nga kati 6 e sipër, jemi në regu, kemi të satë krisra po pa problem, për pa të hymë brënda një asesor, një shkallë, i dritë, një ujë, ne po mytëm të këneta. Këte janë gjerat nga 200 e nga 250, si të bëjmë të pleqë. Nga jo ditë, dërmë sot, ndodhemi po në të njëtat pozita, pa ndryshuar asgjë. Ajo që ne kërkojmë është që ky projekt, nëse do kaloj dhe oponencën, sepse në ratë parë siguria e gjithë ne dhe familjeve tona, ajo që ne kërkojmë është financimi i projektit nga ana e shtetit pa pritur e curit hapat e një pasnjëshme. Në Durrës janë 123 pallate që janë vlerësuar me shkallë dëmtimi DS4, ndërsa zyrtarët e bashkisë Durrës kanë deklaruar se rikonstruksioni i tyre është faza më e vështirë e procesit të rindërtimit.